Përshëndetje. Javët e fundit, vendet e botës janë përfshirë në një val të re infektimesh, duke vënë në presion sistemin shëndetësor të gjitha vendeve. Shkak për këtë është përhapja e variantit të virusit Omikron me karakteristikën e tij për një infektueshmëri tepër të lartë. Si të shprehur organizata botërore e shëndetësisë, në 6 deri në 8 javët në vazhdim, pritet të preket nga ky infeksion rreth 50% e popullsisë së Evropës. Kjo organizat këshillon të gjitha vendet të përshtasin masat e tyre me situatat konkrete lokale, me situatën epidemiologjike dhe si dhe me gjendjen e vaksinimit. Si që në dijeni dhe nga raportimet tona të përditshme, një rritje e konsiderueshme rasteve është vënë re edhe në vend. Në grup moshat e reja edhe tek fëmijët e pasqyruar kjo në numrin e rasteve të reja aktive, në thirrjet e urgjencës, në shtimin e numrit të vizitave tek miku i familjes, por e pashoqëruar me të njëjtin ritëm të shtrimeve në spital. Komiteti i ekspertëve në mbledhjen e tij të sotme e analizoi me vëmendje dhe me shumë kujdes këtë situatë për mbledhjen e indikatorëve monitorues të së cilës do të prezantohen nga doktoresh Tomini. Përshëndetje. Përsa i përket situatës epidemiologjike në vend, tashmë ka reflektuar një incidencë javore, e cila është tepër e rritur duke reflektuar një përqindje edhe të pozitivitetit të testimit të mosrave në 24 orë, e ndjekur sigurisht nga një incidencë e lartë e hasjes rasteve pozitive në dy javët e fundit. Kjo rritje i atribohet sigurisht qarkullimit të dy varianteve, variantit Delta dhe variantit Omikron në vend, por njëkohësisht i atribohet edhe mos respektimit të grumbullimit apo reflektimit të grumbullimeve të festave të fund vitit dhe përkatësisht reflektim në pozitivitet edhe në këto javë në të cilat surveillanca epidemiologjike, surveillanca integruar laboratorike ka reflektuar një rritje të rasteve pozitive. Duhet themi që aktualisht edhe në vend qarkullon virusi i gripit dhe të tre variantet, pra gripi dhe dy variantet e Omikronit dhe të Deltës, po bën një qarkullim dhe një transmetueshmëri në vend në nivelet larta. Duhet të themi që incidenca javore dhe dy javore sigurisht janë përfshirë në shumë fishim të hasjes së tyre, por ndërkohë e pa reflektuar me një trend të lartë të rasteve të hospitalizuara, ku kemi një qëndrueshmëri të tyre. Përsa i përket pozitivitetit, edhe pozitiviteti ka një përqindje të reflektuar në një nivel më të lartë krahasuar me dy javët e më parshme, që janë përkatësisht java 51 dhe 52 e vitit 2021. Duhet të theksojmë që kjo incidencë e lartë gjatë kësaj periudhe ka reflektuar dhe pikun më të lartë të gati dy viteve, ku në mars ne bëjmë dy vite të pandemisë dhe këto ditë kanë reflektuar dhe pikun më të lartë të pandemisë të hasur në vend. Faleminderit. Faleminderit doktoresh Rugina. Vaksinimi është një nga sfidat e luftës me pandeminë. Një situatë e mirë vaksinimi shkon gjithmonë me një përballje mjaft më të lehtë individuale dhe komunitare. Fatmirësisht, këto javë është shtuar ritmi i vaksinimeve në të gjitha rajonet e vendit. Dhe përmbledhjen e situatës aktuale në Shqipëri në lidhje me situatën e vaksinimit do na e bëj si përmbledhje profesore Silva Bina. Përsa i përket vaksinimit, kemi pas shifra të larta të vaksinimit kësa jave, sidomos me dozën e parë, ka një rritje gati dy fish të vaksinimeve me dozë të parë, ka një ndërgjegjësim më të lartë të populatës, dhe në populatën target ne kemi arritur 52.7% me dozë të parë dhe 47.3% me dy doza. Përsa i përket edhe 7.7% e personave janë vaksinuar me 3 doza. Përsa i përket populatës së përgjithshme, ne kemi arritur në 42.4% të populatës së përgjithshme, pra mbi 40%, dhe kjo lidhet me javën që kaloi, ndërsa me të dyja dozat jemi për rreth 38% e populatës është e vaksinuar. Natyrisht, prirja e vaksinimit
është në rritje, natyrisht duhet më tepër, megjithatë po të shikojmë shfrytëzimin e vaksinave, duket, sidomos javës që shkoi, duket që ai është maksimal, pra vaksinat që janë shpërndarë dhe që janë në dispozicion, po përdoren me efektivitet, gjë që është shumë e rëndësishme. Kjo vjetre, në lidhje me përdorimin e vaksinës, kjo vjetre edhe në vendet e rajonit, apo edhe në vendet europiane, Shqipëria zë një vend të jashtëzakonisht të mirë në lidhje me përdorimin e vaksinës, në bazë të sasive që ka, gjë që është një indikator shumë i rëndësishëm i menaxhimit të procesit vaksinimit. Dhe përsa i përket vaksinimit në moshat mbi 60 vjeç, ne mbajmë, jemi një nga vendet më të mira në Europë në lidhje me mbulesën vaksinale në këtë grup mosh. Natyrisht, ajo çka ne e kemi sfidë është vaksinimi i të rinjve, gjë e cila vjet re më shumë në vendet europiane në krahasim me Shqipërinë. Ndërsa përsa i përket vaksinimit në moshat mbi 60 vjeç, ne kemi një mbules goxat lartë vaksinale. Faleminderit Silva. Pra, si të shihet, mjaft qartë, tregusit flasim për përfshirjen e vendit në një tjetër val së bashku me vendet e tjera të rajonit të Europës dhe më tej. Por, po a qartë shihet edhe vlera e masave mbrojtëse kur ato janë të zbatuara, dhe sidomos vlera e vaksinimit. Prandaj këto shifra nuk duhen parë me frikë, por me një shtim akoma të madh të vëmendjes dhe të kujdesit. Komiteti i ekspertëve mendon që niveli i masave mbrojtëse që ne kemi sot, sot për sot është në përputhje me zhvillimet epidemiologjike në vend, dhe sot për sot në këtë fazë nuk do të ketë ndryshim. Pra, do të vazhdoj që baret dhe restorante të jenë të hapura deri në orën 11 dhe qarkullimi i njerëzve do të vazhdoj i lejuar nga ora 6 e mëngjesit deri në orën 23 të mbrëmjes. Do të vazhdoj të ndalohet grumbullimi i njerëzve më tepër se sa 50 veta. Do të vazhdojnë që aktivitetet kulturore dhe sportive të zhvillohen në vetëm 30% të kapacitetit të sallave ose të ambienteve ku ato zhvillohen. Hyrja në Shqipëri do të vazhdojë të jetë kontrolluar duke paraqitur certifikatën e vaksinimit ose Green Passin siç quhet ndryshe, ose testin PCR të kryer deri në 72 orë përpara paraqitjes në kufi ose testin e shpejtë deri në 48 orë përpara paraqitjes në kufi dhe natyrisht vazhdon kontrolli i vaksinimit të administratës publike edhe të punonjësve që punojnë nëpër supermarkete dhe nëpër qendra tregtare. Të nderuar qytetarë, Komiteti i ekspertëve këshillon me shumë forcë zbatimin rigoroz të këtyre masave. Paraqitje në qendrat e vaksinimit të atyre që nuk janë vaksinuar ende, në mënyrë që të mbrojnë veten, sidomos nga forma e rëndë nga humbja jetës, por dhe komunitetin duke u bërë barierë për përhapjen e infeksionit. Mbajtja e masës, aty me maskës, aty ku është rekomanduar dhe respektimin e distancimit fizik në të gjitha situatat ku ne vendodhemi. Komiteti i ekspertëve do të vazhdojë të ndjeki në dinamik me shumë përgjegjshmëri çdo ditë situatën epidemiologjike në vend, shpejtësinë e ndryshimit të saj dhe masat do të jenë gjithmonë në përputhje me këtë situatë epidemiologjike, ashtu sikurse janë edhe rekomandimet. Ju faleminderit. Përshëndetje, Max Rama nga Klan News. Kisha një pyetje konkrete për profesoresh Najaden dhe për profesoresh Gjorgjinë. Përsa i përket situatës në spitalet COVID, si është situata në këto spitale dhe avjojnë të mbizotrojnë, po themi në një përqindit lartë persona që janë të pavaksinuar dhe a ka patur ndo një rast javët e fundit që ka qenë prekur me Omikron që po trajtohet në spital, dërsa për profesoresh Gjorgjinën, sa i përket situatës tek moshat pediatrike, si është kjo situatë? Faleminderit. Tere, faleminderit për pyetjen. Një informacion të shkurtër të lidhur me numrin të shtruarve në shërbimin infektiv, spitalin COVID-19 dhe 3,
janë rreth 130 pacientë të shtruar, sot që flasim, për cilëve 12% janë në formë kritike, 54% janë në formë të rëndë, pjesa tjetër janë në formën mesme të rëndë. Ajo që duhet vlerësuar dhe duhet cituar është që janë mosha të reja të shtruar në spital, që janë të gjithë pavaksinuar dhe për të vlerësuar përsëri në sensin e popullatës që na dëgjon sot është që moshat e reja sot janë edhe ata që nuk kanë sëmundje kronike. Tjetër një grup që duhet të vlerësuar janë gratë gravide, të cilat një pjesë e tyre janë shtruar në spitale. Kanë ecur mirë si ecurish ndetësore, por ajo që është ndërhyrë nga ana mjekësore, të gjitha të shtruarat kanë bërë lindje të parakoshme, pra të nxitur nga ana mjekësore për shkakun e gravitetit që jep COVID-19. Natyrisht që në grup mbizotrojnë në mënyrë të plot personat që janë të pavaksinuar, por pa diskutim në spital ka dhe një përqindje të ullët, rreth më pak se 3-4% që janë persona të vaksinuar me dozën e parë ose me dozën e dytë. Faleminderit. Faleminderit për pyetjen. Në fakt, megjithse momentalisht që nga fillimi i historisë të pandemisë ndoshta kemi numrin më të madh të fëmijëve që rezultojnë pozitiv për infeksionin SARS-CoV-2, reflektimi i kësaj situate në kushtet e hospitalizimit është i pakët. Domethënë, numri i fëmijëve të hospitalizuar është pak a shumë i njëjtë, gjithnjë mbetet 10-12, aktualisht kemi 10 fëmijë të hospitalizuar me komplikacione të pakta dhe fatmirësisht nuk kemi asnjë rast fataliteti. Engjë Musaj, gazetare në Report Televizion. Së fundin në fakt, po diskutohet edhe për dozat përforcuese, për sëritja e tyre në një kohë të shpejt 4 apo 6 muaj, mund të dëmtoj imunitetin. A kemi informacion mbi një plan për vijimin e dozave në vëndin tonë? Pyetja e parë. Dhe pyetja e dytë, kemi parë në fakt që masat mbeten po të njëjta. Në teren, shohim që nuk respektohen plotësi këto masa. Përsa i përket klubeve të natës, ne të gjithë jemi përdorues të rrjeteve sociale dhe shohim pa fund video të postuara dhe në fakt edhe për te orëve policore, pa përmëndur edhe faktin që nuk ka as një loj masë distancimi fizik. Qëfar masash konkrete janë marë përsa i përket kësaj pjese dhe nëse mund të na jepni ndë informacion është të parashikuar të merët në një masë shtes përsa i përket mësimit, si do të vjoj procesi mësimor? Faleminderit. Faleminderit, atëherë po i marrim me radhë. Në lidhje me shpeshtësinë e bërjes së dozave për përballimin e infeksionit SARS-CoV-2, natyrisht që edhe ne e diskutojmë dhe i shohim me shumë vëmendje këto, por këto janë krejtësisht rekomandime teknike. Pra siç e kemi sqaruar gjithmonë, është Komiteti i Ekspertëve të Vaksinimit, Komiteti Permanent vetëm me teknik të kësaj fushe, të cilët i diskutojnë, shikojnë anët që e mbështesin edhe anët të cilat e kundërshtojnë dhe në bazë të vendimeve që ata marrin bëhen edhe politika tona ashtu sikurse është bërë gjithmonë. Për sa i përket faktit të mos respektimit të masave, ashtu edhe ne përveç se jemi këtu, jemi dhe qytetarë dhe me shumë dhimbje e shohim që ato nuk respektohen ashtu si duhet, por kjo nuk është një gjë që siç e kemi sqaruar dhe herë të tjera që është vetëm në dorë të kontrolleve. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale ka vazhduar që nga fillimi i pandemisë, ka vazhduar me shumë intensitet kontrollet, ka zbatuar penalitetet në lidhje me shkeljen e masave që ka dalë nga të kontrolle, më lejonin të ndosha të jap edhe një shifër që qysh nga gushti, nga fund gushti i vitit 2021, janë kryer mbi 16.600 inspektime dhe janë marrë rreth mbi 1.700 masa administrative, nga të cilat 265 të tilla kanë qënë edhe për pezullim të aktivitetit. Por, këto
mosbatimi i masave nuk lidhet vetëm me kontrollin që bëhet, sepse bëhet kontrolli edhe vazhdon përsërie një tagje. Kjo varet me ndërgjegjësimin e qytetarëve dhe varet me nga jo vetëm qytetarëve, por duhet që të gjithë të jemi, edhe ju kur shkoni, edhe ne kur shkojmë nëpër lokale, edhe ju vetë kur shkoni dhe i vini re ato, edhe kur i shikoni në video. Unë do këshilloja që edhe një reagim publik që pse nuk po zbatohen masa të bënë, nuk e di se sa veta, flasin këtu, por kur hypë thonë që kur hypë në autobus nuk zbatohen masat, po kush është ai që thotë ku e ke maskën ti që ke ardhur në autobus me mua. Pra, kjo duhet që kjo të funksionoj, kjo duhet të jetë një kulturë e përgjithshme e të gjithë komunitetit dhe kjo nuk arrihet vetëm me kontrollet që ushtron Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale, pavarësisht se ato kanë qenë vazhdimisht të gjithë ekipet tona janë në terren dhe këto kontrolle po intensifikohen çdo ditë edhe më tepër. Mund ta përsërisë atë pyetjen, se bëre një pyetje në lidhje me dëmtimin e imunitetit. Po, ka të bëjë në fakt me përdorimin e dozës përforcuese, dozës së tretë të vaksinimit. Nuk ka asnjë lidhje me dëmtimin e imunitetit, sepse dëmtimi i imunitetit është një koncept tjetër që dëmtohet për arsye të ndryshme, pra pyetja mendoj që është e gabuar. Pjesa tjetër është interferenca që mund të ketë në lidhje me prodhimin e kundërtrupave, që cila nuk ndodh pasi ka një kohë të caktuar kur kryhet doza përforcuese. Pra doza përforcuese kryhet sepse kemi një rënje të nivelit të kundërtrupave. Dhe përderisa kemi një rënje të nivelit kundërtrupave dhe kryhem dozën përforcuese, nuk kemi si të kemi dëmtime apo mos reagime të tjela. Prandaj, nuk mendoj që kjo është një pyetje e cila duhet shtruar, pasi dozat përforcuese njifen dhe kryen në të gjitha smundjet infektive të cilat parandalohen nga vaksinat. Kështu që nga e mori përgjigjen nga një ekspert teknik i fushës. Në lidhje me pyetjen tjetër që kishit për punën e vimësisë së mësimit në përshkolla, sot për sot indikatorët epidemiologjik nuk këshillojnë një mbyllje të mësimit dhe të janë të gjithë rekomandimet edhe Organizatës Botërore të Shëndetësisë që në këtë situatë nuk rekomandohet mbyllja e shkollave, por do të shikohet si të gjitha masat e tjera do të shikohen gjithmonë në lidhje me dinamikën e situatës epidemiologjike. Faleminderit. Atëherë, nëse nuk ka pyetje të tjera, ju falenderoj për prezencën tuaj këtu.